Gazetaret Meri Jordanovska dhe Iskra Koroveshovska i kanë denoncuar në polici fyerjet dhe kërcënimet nga Emil Jakimovski, i punësuar në regjistrin qendror. Gazetaret Jordanovska dhe Koroveshovska presin nga policia të veproj urgjentisht, pasi si që thonë, bëhet fjalë për person të rrezikshëm për shoqërinë. Do të më vëra një dubit me... Nga Ministria e Punëve të Brendshme morën bindje se do të veprohet për këtë rast. Me seriozitet i morën dëshmitë që i dhash. Shpresoj se rasti do të ketë ndonjë përfundim për shkak se kërcënime janë bërë edhe ndaj personave të tjerë. Sot i dorëzova dëshmit në sektorin përkatës në polici, pres procedurë të mëtejme me qëllim të gjetjes së përgjegjësisë. Tani fjalën e kanë institucionet. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se pasi kanë marrë denoncimet e gazetareve, po e hetojnë rastin. Gazetarët i paraqitën të dy rastet të Ministrinë e Punëve të Brendshme, po ndërmarrin masa dhe aktivitete për zbardhjen e këtij rasti. Pas publikimit të fyerjeve dhe kërcënimeve nga gazetarët Meri Jordanovska dhe Iskra Koroveshovska për personin Emil Jakimovski, reaguan edhe shoqata e gazetarëve të Maqedonisë dhe sindikata e pavarur e punonjësve në media, të cilët kërkuan nga institucionet kompetente që të veprojnë dhe të ndërmerren masa konkrete ndaj autorit. Sot, Jakimovski është shkarkuar nga vendi i punës në regjistrin qendror. Nga ky institucion, njoftojnë se Emil Jakimovski ka shkelur dispozitat e marrëveshjes për punë, ndërsa veprimet e tij i kanë dëmtuar interesat e punëdhënësit. Nuk është sjell në mënyrë profesionale me të punësuarit e tjerë dhe me palët, nuk e ka respektuar hierarkinë dhe nuk është sjell në pajtueshmëri me kodeksin e sjelljes së punëdhënësit dhe rregullave të shkruara për disiplinë tek punëdhënësi. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme, periudhën e fundit, më shumë të punësuar të regjistrit qendror e kanë lajmëruar Jakimovskin për shkak të kërcënimeve, ndërsa e ka denoncuar edhe drejtoresha Maria Boshkovska-Jankovski. Megjithatë, Jakimovskit i dolën në sipërfaqe dhe veprat të tjera të dyshimta. Më 4 dhjetor të vitit të kaluar, ka vendim të gjykatës me të cilin i urdhërohet këtij personi që detyrimisht ta vizitoj për mjekim klinikën për psikiatri në Shkup. Ai e ka marrë në kontroll edhe profilin e Facebookut të regjistrit qendror, ku ka publikuar qëndrime personale dhe akuzat ndryshme.